Policia rrugore e Durrësit ka shtuar kontrollet në të gjitha akset rrugore të qarkut me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Gjatë një jave janë vënë në pranga 6 drejtues mjetesh, 4 për drejtim mjetesh në gjendje të dehur dhe 2 për drejtim mjetesh pa leje drejtimi. Janë proceduar në gjendje të lirë 3 drejtues mjetesh për shkelje të tjera të rregullave të qarkullimit rrugor. Kontrollet e shërbimit të policisë rrugore janë kryer me pajisje të logjistikës bashkohore. Gjatë një jave mësohet se janë ndërshkuar me qoba në total 1824 drejtues mjetesh, 614 prej të cilve për ndalim ose pushim të automjetit në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 74 për parakalime të gabuara, 210 për mosvendosje të ripit të sigurimit, 641 për qarkullim me shpejtësitë te normave të lejuara, 285 për shkelje të tjera të kodit rrugor. Policia rrugore Durrësit apelon për të gjithë përdoruesit e rrugës që të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor.